Fillove të mutuash pak më parë për sagën. Arsyet se pse ka një sagë vrasje është të vërtet. Pra, e meriton fjallën sagë, besoj. O, sigurisht. Janë, të lutem Regjia, më jep pak tabelën e vrasjeve ose përplasjeve me sfisave në Elbasan. Atëherë, që nga 2005-a, vritet Sokol Çapja, pastaj Ardian Ibrahimi, Gentian Beqiraj, Nezir Beqiraj, Fadil Mema, Eno Badeli, Ardit Sinakoli, Agron Çapja, janë, si që shikoni, me data dhe... Në fakt... Dhe emra, që nga 2005-a deri në 2016-ën, që Elbasani nuk gjen paqe për shkak përplasjeve të këtyre fiseve në Elbasan. Ani... Çfarë ka në gjenerë këto tabelë që unë po të hyjë do nxjerrë edhe kaq më shumë. Se aty mungon Sajmir Beqiri, vllai Gentian Beqiri, ëh. Sa zvrar dhe Sajmir Beqiri. Këta kanë shkatruar komplet familjen Beqiri. Çfarë ka në thelb të kësaj gjëje? Pse po plasë? Çfarë ka? Gjithë historia e fillon. Interesa financiare, hakmarrje thjesht, çfarë ka? Interesa financiare, hakmarrje dhe xhelozi dhe pastaj në momentin kur ndodhen dhe vrasjet hyn hasmëria dhe nuk shikohen as interesa financiare, po shikohet mish me mish pastaj. Pra, do merret hakmarrja në mënyrën siç më bëre do ta bëj. Dhe vrasjet fillimisht kanë filluar me Rezar Çelën. Pavarësisht se të gjithë ngatrohen dhe fillojnë dhe marrën si etalonin e goditjeve të Çapja fillimisht dhe këta në arsyen e etjes për të marrë hasmin, hakun, gjakun e vllajt, fillojnë dhe një reprezalje dhe një fushat të madhe vrasjes në qytetin Elbasanit. Në fakt, këta kanë vrarë të parin Rezar Çelën. Rezar Çela është vrarë në tetor të vitit 2005 dhe është urdhëruar nga Sokol Çapja, njeriu i dytë që është vrarë më pas. Sokol Çapja kontrakton Dritan Shemen edhe dy persona të tjerë për të varë Rezar Çelën. Rezar Çela ishte një personazh shumë i njohur që kishte lorat e fat në qytetin italianit, në qytetin e Elbasanit, të cilat i administronte bashkë me italian. Rezar Çela hyn në dialog me Sokol Çapja dhe marrën përsipër që t'i marrin makinetat e lorave të fatit italianit duke e përzën italianin. Arrin që të arrin qëllimin e përzen italianen dhe i marrin lojrat e fatit. Por, dikur, biznesi ka një gjë që në momentin kur fillon dhe... Pra gjithçka ka filluar për interesa financiare. Por lojrat e fatit. Për lojrat e fatit në Elbasan. Fillojnë dhe grinden mbi mënyrën se si do t'i ndajnë të lojrat e fatit. Atëherë, Sokol Çapja kontrakton Dritan Shemen. Dritan Shemen ishte një killer jashtëzakonisht profesionist dhe i afër të kryer çdo gjë kundrejt pagesës. Dhe në momentin që Sokol Çapja kontrakton Dritan Shemen, kontrata ishte për 30.000 euro. Këto janë të shkruara, nuk e se po i them unë se... Pra për të vrarë, 30.000 euro, për të vrarë? Para dhe ne ka qënë 15.000 euro. Për të vrarë? Për të vrarë Rezar Çelën. Është arritur që të vritet Rezar Çelën në tetor të vitit 2005, por që Sokol Çapja del nga fjala dhe nuk i jep pjesën tjetër të kaparit, pra 15.000 euro të tjerë për të plotësuar 30.000 euroshin. Atëherë fillon saga dhe sheri mes Sokol Çapjas dhe Dritan Shemes. Më pas sheri sjell sherin, konflikti sjell konfliktin dhe më pas arritet ekzekutohet Sokol Çapja në 26 dhjetor.